Jo, as kam motër, as kam vajzë, as nënë, as babë, as burrë, as veç që djalë edhe nusën. Unë tash kur të vi pi puna janë dy faqe të puth. Unë nuset e vllaznive para dorë që ku majt. Jam kanë në Zvicër ku nejt tri javë. Kur jam kthye, kajke me za. Tash po ku të hap alla për vjerrë me krejt po thuj. Tekshin vjerrat ma shpejt. Djalin veç e lëmoj qështu që e kam djalë temin, po ja moj anën nuses. Vetë kom maru shpinë tre kat, 16 vjet ku punu dy puna, burrë ka vdek herët. Ka vdek që 18 vjet. Ka lënë pa shpi, pa kurgjë nëpër shpia të huja. Veç unë jam heroinë e gjallë. Kom bo sakrificë për vllazni, për fëmijët mi, për kunet, për të tanë. Djali, e kam të vetmin djalë, edhe mesa, ata ma kanë shtu jetën. Vajza s'ki? Jo, as kam motër, as kam vajzë, as nënë, as babë, as burrë, as veç që djalë edhe nusën, nusën e kam të mrekullueshme. Edhe unë vetë hasret jam, as unë s'kam, as motra. Edhe nusja, tash, masi bisedë e lirë, po flasëm, unë tash kur të vi pi puna janë dy faqe të puth, sikur më pas motër janë nënë të vetën. Kur ju tregoj në shoqë, të qysh Hafize, tash po qysh t'ja bëjsh venin edhe tanë. Fëmija yt po don me interes, se jo nusja, tezja, halla, daja. A janë t'rralla këto nuse qysh e ki ti tonën? T'rralla janë. Unë nuset e vllaznive para dorë që ku majt. Ja kam bo nënës tem hizmetin, po ja kam bo me rezervë. A kjo 700 herë evlad me pas me e mirë kish. Ka evlad që s'e do nënën, për rinë tem. Ka evlad që veç shkele shka. A kjo 700 herë evlad me pas ma shumë s'kish. S'ka që Aty tepër unë donë në respekt. Tonë e shë ta mën si me pas qik tonë. Ta ka hek mallin e... Jam kanë në Zvicër ku nejt tri javë. Kur jam kthye, kajke me za dhe më puth kënë dy faqe. Tash qa ki atë ka rre nisi, o jena mërzit për ty, në nërse nisi s'u ka rre. Që dhe mu sytë lot më vëshën. Aty thash, qa u me cënu, tash po ku të hap alla për vjerrë me krejt po thuj, dekshin vjerrat ma shpejt. Tash e ti, o ti si ti the ke si e vjerr, po ti je losh shpirt, zemër, ma shumë të, të kom ty se nisën, nisën e ka të keve qatë të ndodhë, ka shke vetë. E nëse ata e ka një debat, a e mbron ti djalin tash a nusën? Eh, nusën që e sheh si qikë. Që tash më ke ngushtu pak, që po ta them drejtën. Jo që po flas, po folim me shpirt me zemër, nusën e kam ma të mirë edhe për ka karakteri, edhe për ka respekti e dashnia krejt. Djalin Veç e lëmoj qështu që e kam djalë temin, po ja moj anën nuses. Se nusja është shumë e re, 25 vjet, po bëhet dy herë fëmi, dy herë nonë, prind po bëhet, a djali ka 29 vjet. E gjithë ja kom majt anën nuses. E, ka ma kokë si vjerra si te? Ka, ka veç... Se këtë po i keshën të të reja të s'pi dojnë hiq vjerrit. Pa Shka po bojnë vjerra? Edhe unë jem konë reje dikujna. Qysh tash, qysh të prin vjehrra, bëhet edhe reja. Po kur ta qet Zoti konaku të mirë, ajo bakllava me shërbet. Qysh a ke bo ti hizmetin fillim kur erdh, çka i the? Kur ardhi, kom thonë, qika jam, ty të kam, qik djalë, re, gjithçka ty të kam, që kjo që jam, hajrin ki mu ma po, sherrin jo, me fjalë s'kom me të rënu një tem, veç kom me majtë para dush, Po e ka, vajza kur të martohet i ka dy dizgina, një prej babë, një prej burri. Ajo e ka prej babë, prej nanës e prej burri, hiç fort jo. Burri s'ja prisha, s'ja koqit, a baba e nana i kanë thonë, doje Hafizën se mashkull më konë, se kur kjo kur kush s'ka bo. Vetë kom maru shpinë tre kat, 16 vjet ku punu dy puna, ajo tash shka bojnë llaf për të vetë, mu kallzon. Ta po thët Hafizja është heroinë e gjallë, unë a jena shtatë vllazni baba i vetë. Na s'kena mujtë me maru ka një këlli, një ka që aje tre ka shpin, vetëm. Qysh me shohet pas ke sakrifiku shumë edhe koke gru e fort, edhe e du shumë, edhe e respektoj shumë, edhe e uroj djalë mas djali me bo trupi ty në behride, unë s'ja prishë me kur që hiq. Shkoj unë në shtetet jashtme, s'kum lanë vend pa kërku, sa herë jam marrë, ka pas rast djalit sa si ku pru nusës po. Edhe dyve po për nusës ma shumë i ku pru. Edhe sa herë ku marrë rrugën që t'ja kom ka 200 euro, 300 euro, del blej që dush. E a pret me t'i kry punë të shtëpisë, je dreka një dalë këtë shë. I bën veç, unë e bukën kur shkoj në shkollë, se punoj hala, e ka një herë i tha mos bë ti se kur të vi unë e bëj diçka. E shumë herë kur shkoj e gjoj gati. Ama kur jam në shtëpi s'e lë me prekur, që veç me fshi diçka po. Po edhe do i çohet ajo me fëmijë me burrë, atë që është e re, unë i bëj krejt punët. Çka ke punu, tha, tregon pak për veten. Kom punu 16 vjet kuzhinieri kom marrë ka 700 euro. E në arsim për momentin 750 euro kam rrogën. Po tash e kom lënë kuzhiniere veç 16 vjet kom punu. A ke pas të vështirë në fillim? Sa që krejt vetë i ke bo? Se kom pas, i kom pas dy djem si dy drita diellit edhe djemtë e mi. I ku veç ja ku shkru dy herë në fletore, ja ku lënë mi tavolin, edhe ata e kanë ditë që kanë bukën, kur të hane kanë ditë që do të me mlu endë që ushqimin me shtirë shporet, tjerat mi lënë frigorifer, s'kum pas problem. Kur s'më kanë ngucë me zveti, kur s'ma kanë marrë fytyrën me marrë diçka si të mija që lakmor me dalë qytet me prek diçka se që ku pas shumë sjellshëm. Burri tha që? Burri ka vdek herët. Sa po? Ka vdek që 18 vjetë. Ka lënë pa shtëpi, pa kurrgjë në për shtëpia të huja. Krejt i ku realizu veç jetën e tina s'ku mujt me ngjallë. Veç unë jam heroinë e gjallë, ku po sakrificë për vllazni, për fëmijët mi, për kunet, për të tanë. Për bija, unë e bijat e mija shty moj para dush, motrat e burrit. Të na vinë rrika 4 net, ata shkojnë për kryedite.